Reportazhi Ma Piktura Ëndrën edhe gjatë vitit 2015 do të vazhdoj të prezantoj për ju shtëpi të bukura anë kënd Kosovës. Këtë të hën nga ora 16:50 do të shikoni shtëpinë e bukur të Bekim Shefkiut nga fshati Përlepnic në komunën e Gjilanit. Si duket hapësira e ndarë për qëndrim ditor në këtë shtëpi? Sa ka kushtuar kuzhina e kësaj shtëpie? Nga cili vit datojnë mobiljet në dhomën e pronarit? Ma Piktura Ëndrën me autora Bas Krasniqin vjen për ju në terminin e rregull të hënave nga ora 16:50 në kuadër të magazinës Bon Bon, vetëm në televizionin 21.